Lideri i opozitës Lulzim Basha ka bërë përgjegjës kryeministrën Rama për zvaritje në reformës në drejtësi. Gjatë një konference për gazetarët, kryetari demokratëve ka deklaruar se drejtësin e korruptoi politika, duke u përcjell një mesazh edhe ambasadorve që janë mbështetësit më të fortë të kësaj reforme. Ka një dhe vetëm një shkaktar që reforma në drejtësi akoma nuk po jep rezultatet e veta. Ky është Edi Rama, që ka tmerr gjyqtarët dhe prokurorët e pavarur. Prandaj për gjithë ata që kanë investuar dhe shpresuar të reformën në drejtësi, edhe ata që bëjnë sikur janë të gëzuar kur e dinë fare mirë që u ka dështuar investimit tyre deri tani, ka vetëm një lajm të mirë. Një qeveri e cila nuk do të kontrollojë drejtësinë është garancia vetme që investimi në reformën në drejtësi të fillojë të japë frytet e para. Sipas Bashës, për sa kohë që nuk rryhet qeverisë do të jetë Edi Rama, drejtësia do të mbetet iluzion. Drejtësia u korruptua nga politika. Dhe sa kohë që ka një qeveri të korruptuar nuk do të ketë drejtësi në vend. Është iluzion. Iluzion. Prisni peshkun e madh. Këtë do të merrni. Sa kohë jetë Edi Rama kryeministër, sa kohë të ketë një qeveri të korruptuar nuk do ketë drejtësi. Korrupsioni është arsyeja kryesore sipas kreut të PD-s pse sot Shqipëria është e papërgatitur në betejën kundër pandemisë së koronavirusit. Basha i ka bërë apel qeverisë të marrë masa për të mbrojtur jetën e qytetarëve, jetën e mjekëve, duke rritur testimet e duke hapur spitalet rajonale. Të lërë gërvëre dhe dërdëllitjet dhe bredhjet si Robert Çamçakëzi në të njëtin kantier apo konferencat fiktive për shtyp dhe të marë urgentisht masa për shëndetësin. I gjithë personeli shëndetësor duhet angazhohet të betejë që do të thotë i gjithë personeli shëndetësor duhet pajiset me masa mbrojtëse. I gjithë personeli shëndetësor duhet stimulohet me bonus 1.000 euro për mjekët, 500 euro për infermierët. Do të thotë që të arrihet urgentisht në 2500 testime në ditë për t'i paraprirë situatës që tashmë ka arritur pikën e ngopjes në spitalet COVID. Një ditë pasi një prej deklaratave të tij u bë e bujshme në rrjetet sociale, Basha ka sqaruar lapsusin për numrin e bizneseve që ndodhen në një situatë të vështirë. Nuk ka rëndësi nëse bëj një apo dy lapsuse në 4 vjetun. Sa ato lapsuset e mia nuk i kushtojnë asgjë shqiptarëve. Asnjë lek, asnjë qindark. Ajo që ju kushton shqiptarve është e vërteta. Ajo shifër që thash dje unë, që ishte lapsus 6 në 4, është 6 në 10. Të shifra e Bankës Botërore, po kujt t'ja thuash?